poste i PK-s, dhe mandej, unë e kam thënë që nuk ka nevoj që zyrtari policor të arrestohet njërë spektakulare si që kanë bërë dheri me tani i PK-ja, po të dërgohet... Kur po thoni spektakulare, thoni në kuptimin që po bëhen arrestime në grup dhe naturisht lajmi po merë më shumë... Arrestime në grup, arrestime, po arrestime para medjave, para kamerave... Pse, kanë shkuar të arrestojnë me prani të kamerave... Neve nuk është se na kanë ftuar, kush ka shkuar, kush i ka përcjell. Nuk është se i PK-ja fton mediat e ja nisi po arrestojmë dikë. Apo ndoshta ka rrjedh informata më pas nga dikush brenda policisë. Lutem, jo, derisa hetimin e zhvillojnë inspektorati policor i Kosovës, policia nuk kanë qasje në hetimet e IPK-s. Në base nga IPK-ja ka rrjedh informata se kush janë personat, për shkak se neve na vinë me iniciale emrat. Lutem, mediat pa e pas një informacion nuk dinë me shkuë dikun ku bëhat një arrestim. Qoftë edhe i dikuj tjetër, jo vetëm i zyrtare policor. Dhe kjo është arsyeja pse unë e kam quajtë edhe pse është spektakulare. Për shkak se isha duke i spjeguar hapat se si...